Lutam, ndihmoni diçka? Okej. Okay. Çfarë të duhet? Kisht këtu tek aplikimi për kund. Shikoj. Apply now. Okej. Është mirë? Po. Më duhet ikë dona se jam shumë vonë, okej? Pafshim. Ada, një sekundë, lutem. Po, Gjertim. Momenti vitit kaluar ka qenë shumë interesant. U bë kon fakt që e mendoja edhe është momenti më i mirë për të frymzuar tani për te vështirësive. Ju duhet punë për planin. E vërtet, po unë jam shumë vonë edhe më duhet lëviz për në bank. Po dhe, që do bësh në bank? Duhet paguaj disa fatura, pastaj më shtohen kamat vonesat, kështu që më duhet lëviz sepse është dita e fundit. Jo që zgjidhet. Raiffeisen Bank, ti mund të bësh pagesat e faturave direkt nga zyra. Sa mirë që e mësova. Unë po shkarkoj aplikacionin edhe ndërkohë që kryej veprimet, po marr edhe një kafe te bari poshtë. Okej. Okay. Si jemi? Rikthehemi në këtë sezon të ThinkBIG për të njohur me biznese, drejtues kompanisë dhe sipërmarrës, të cilët ja kanë dalë përtej pengesave, por dhe me shembullin e tyre na tregojnë se e nesërmja do të jetë më e mirë. Sot do t'jemi brenda një prej bankave më të mëdha në vend dhe në rajon. Raiffeisen Bank sjell shërbime dhe produkte novatore, të cilat krijojnë një marrëdhënie akoma dhe më pozitive midis klientit dhe bankës. Si është bërë mundur kjo në një institucion të këtyre për masave, kjo qasje kundrejt inovacionit? Cili është roli bankave në këtë ekonomi të re digjitale, ndaj të cilës e gjithë bota po përshpejton hapat? Përshëndetje, Alda. Përshëndetje, Nada. Kënaqësi që të gjej këtu në Raiffeisen. Mirë se erdhe. ThinkBIG është një emision i cili synon të promovoj vlera, njerëz të suksesshëm, por në të njëjtën kohë edhe sipërmarrje të suksesshme, pa harruar edhe inovacionin. Kur them inovacion, sigurisht mendoj që Raiffeisen këtë e ka nga pikat e tij më të forta, dhe e ka integruar mjaft mirë, ndërkohë edhe po sjell risi të vazhdueshme në treg. Flasim për bankën si institucion. Si po ndryshon vetë banka në këtë kohë transformuese në cilën e po jetojmë? Bankat e kanë nisur transformimin e tyre në 3-4 vitet e fundit me një ritëm shumë të fortë. Dhe transformimi i tyre ka qenë drejt digitalizimit të shërbimeve dhe produkteve bankare. Pandemia i solli një tjetër shpejtësi këtij transformimi, sidomos me nevojën për të qenë pranë klientëve dhe në kohën kur ata nuk mund të aksesonin lirshëm degët tona. Dhe digitalizimi është parë si nevojë që nuk do mbaroj me pandeminë, po do jetë për një kohë shumë të gjatë dhe do jetë edhe mënyra se si do transformohen të gjitha bankat dhe institucionet financiare, jo vetëm në botë, por edhe në Shqipëri. Konkretisht, në fakt, cilat ishin ato procese apo departamente që janë prekur nga këtë transformim? Duket sikur transformimi digital është i përqendruar tek departamenti i informacionit dhe i teknologjisë, po faktikisht ai ka prekur të gjithë departamentet e bankës, duke nisur nga zhvillimi i produktit, ne tani jemi fokusuar në zhvillimin e produkteve që ofrohen në rrugët digjitale. Ato nuk janë të njëjtat produkte që ofrohen edhe në DEG. Ka transformuar gjithashtu dhe mënyrën se si ne i shesim, pra shitjen e produkteve tona, qoftë në DEG, qoftë edhe mënyrën se si ne i afrojmë klientët për këto produkte digjitale. Marketingun digital është një nga fushat e reja që tani po eksplorohet gjërësisht, gjithashtu edhe departamentet që mbështesin këtë transformim digital, si operacionet, pjesa e riskut, pjesa e financës dhe gjithë departamentet e tjere.
Mbetemi pak tek pandemia, duke qenë se u përmend edhe në një situatë të tillë jemi akoma. Viti 2020 në fakt ka qenë I vështirë për të gjitha bizneset, po në raport me bankën, domethënë, a ka patur sfida ose më saktë si ka ndikuar kjo kriza që gjeneroi vetë pandemia? Pandemia erdhi e papritur dhe mund të them ishte shokuese për të gjithë. Bankat kishin avantazhin kryesor që kishin filluar të investonin në teknologjinë e tyre që mund të akomodonte dhënien e shërbimeve digjitale kohë më përpara. Sfida jonë kryesore ishte që të mos ndërprisnim në asnjë moment shërbimet tona në përdeg. Degët ishin dhe kolegët ta në përdeg ishin më të ekspozuarit ndaj virusit, ndaj individve, ndaj numrit të madh të njerëzve dhe prioritetet për ne ishte të krijonim një ambient sa më të sigurt për kolegët ta në deg, por mbi gjitha për klientët tanë. Pandemia gjithashtu na solli një mënyrë komplet të re të punuarit. Nuk e kishim eksperimentuar më parë të punuarit në shtëpi. Kam përshtypjen që kjo ka ndodhur masivisht në të gjitha institucionet dhe jo vetëm këtu, po në të gjithë botën. Dhe ato që kishim parë me skepticizëm më parë, që si mund të punojmë nga shtëpia, si do bëjmë mbledhje nga shtëpia, si do sigurojmë shërbim bankar nga shtëpia. Çuditërisht pandemia e sfidoi këtë lloj frike dhe ja ku jemi sot, që ne vazhdojmë dhe punojmë nga shtëpia dhe kuptuam që punonim me të njëjtën eficiencë dhe mendojmë që kjo do jetë një mënyrë e re të punuarit. Dhe në vazhdim. Do me thënë, me sa duket pandemia nuk ju ka gjetur të pa përgatitur, po ka qenë një mundësi art që ju të shkëqeni akoma dhe më shumë, besoj, tek pjesa e digitalizimit. Kjo po, dhe të eksploroj mënyra të reja që më përpara nuk I kishin parë të mundura, që mund të funksionon të banka, dhe në mënyrën remote, në mënyrën nga shtëpia. Për këtë në fakt doja të pyesja, do me thënë, cilat kanë qenë ato taktika që ju keni përdorur për dalë nga kjo situatë? Investimet që kemi bërë, janë investime që garantonin një jetëgjatësi. Banka vazhdimisht e teston veten e saj për të qenë e sigurt që nuk ndërpret operacionet bazë të saj në çfarëdo lloj krize. Pandemi, rreziqe tërmeti, se ne patëm dhe tërmetin, rreziqe të tjera që mund të kenë lidhje me forca majore. Por çfarë vumë re kësaj radhe, vumë re gatishmërin e të gjithë stafit të bankës për të kontribuar si një trup I vetëm që të mos ndërprisnim në asnjë moment shërbimet bankare për klientët tanë. Flasim pak për inovacionin. Në fakt, para se të vija këtu, unë bëra një kërkim të shpejt në rrjetet tuaja sociale, ku shikoj që shpesh promovohen aty produktet edhe shërbimet e reja që ju ofroni, dhe një produkt që më tërhoqi vëmendjen, nga koncepti, po edhe nga dizajni ti, ishte Smart Pay. Do me thënë, edhe unë e shikoj që e ke dhe në dorë. E sot e kam kombinuar edhe me veshin, fakt. Shumë detaj bukur. Do me thënë, përveç se aksesor, në formën e një bërzyliku, ti mund të bësh dhe pagesa me Smart Pay. Unë e kam parë që këtë, kryesisht të rinjtë, e konsiderojnë shumë cool. Si një nga mënyrat më interesante për të bërë pagesat. Në të vërtetë ky është në pamje duket si mbyzylyk, po është një nga zgjidhjet më inovatore që kemi sjellë në treg si mjet pagese. Jemi mësuar të shikojmë kartat, karta debiti, karta krediti ose transfertat online. Dhe kur shikojnë, në qofë se nuk e di se çfarë është, nuk arrin ta kuptosh. Dhe shumë interesante, mund të shkosh dhe të paguash kudo, mjafton t'i afrosh pyzylykun, POS-it, makinerisë vogël që bëhet për pagesa, dhe gjithçka është e paguar. Po duket që brezi I ri, po e përqafon shumë shpejt. Kush nuk do tjetë cool të ke fundit, dhe sidomos në raport me bankën, gjëra shumë inovative që ndonjëherë... Vjen dhe me ngjyra të ndryshme, që e bëjnë edhe lehtësisht të kombinueshme, dhe si aksesor mund të themu në veshje. Më vjen mirë për këtë. Në fakt, nëse unë do të kisha pyetje tjera për sistemin bankar, mund t'i drejtohesha shumë lehtë edhe rronës, një tjetër gjetje shumë interesante që mua më pëlqen dhe dua ta prek pak në fakt, ta cekit pak. Rona është chatboti që kemi sjellë për herë të parë në tregun në Shqipëri.
si qasje, në fakt në botë është e përhapur në të gjitha llojet e industrive dhe shikohet si mjeti kryesor për të komunikuar në mënyrë digitale nëpërmjet artificial intelligence, praktikisht me një robot, për të komunikuar me klientët në çdo moment dhe me çfarëdo lloj pyetje që mund të kenë lidhje me shërbimet apo me produktet, qoftë edhe në lidhje me kur funksionojnë degët, çfarë normash interesi ofrojnë për produktet tona, ku mund të shkoj dhe ta gjej këtë produkt, në cilën deg. Ndonjëherë ne kemi vënë re që klientët bisedojnë me rënën edhe përtej kërshërisë bankare. Që nga multifunksionale rona, le të themi. Me parë, rona si është koha sot, edhe parashikues e moti. Dhe rona është programuar që t'japi përgjigje interesante edhe në pyetje të tilla. Kjo është fiks inovacion, më themi, plot gojnë, po ka njerëz që dhe nuk e kuptojnë të pjesë, edhe vetë vetë mund të lindi pyetja, pse na duan kaj shumë shërbime? Ne gjithmonë jemi munduar që të mos mbetemi në një bank klasike, siç është mësuar ose siç është rëndom koncepti bankës. Jemi munduar që të sillim, të edukojmë edhe klientët tanë me shërbime inovatore, duke i afruar ata më shumë me teknologjin, më shumë me inovacionin, dhe pse jo ta marrin shërbimin bankar kudo ku janë, pa dashur që të vinë në deg, pa dashur të prishin rehatinë e tyre, ta gjejnë shërbimin bankar edhe në një çështje minutash, jo të presin në radha e me radhë me radhë. Prap tek inovacioni. Kur flasim për inovacion, qoftë për konceptimin e ideve, ekzekutimin dhe hedhjen në treg të tyre, automatikisht i mendon një ekip të madh njerëzish, ku diun, Silicon Valley, do më thënë, a është vërtet një staff goxha i madh që merret vetëm për pjesën e produkteve dhe të shërbimeve që ju ofroni? Ne inovacionin në fakt nuk e shikojmë vetëm të shtrirë tek produktet. Inovacionin jemi munduar që ata bëjmë pjesë të kulturës tonë në çdo sferë. Jo vetëm të produktet, jo vetëm të shërbimet, por edhe mënyrën se si gjejmë zgjidhje problemeve të brëndshme, si gjejmë zgjidhje inovatore që t'jemi sa më afër shërbimit të klientelës excellence, si që i quajnë. Stafi që merret me inovacion mund t'jetë shumë i vogël, por duke u munduar që të përfshijmë të gjithë kolegët në bank, kemi vënë në re që inovacioni, qoftë radikal, qoftë i vogël, inkremental, ka ardhur me ide aty ku ne nuk e kemi pritur. Për qasje të tillë kanë dhe degët tona. Një pjesë e madheve propozimeve për inovacion kanë ardhur edhe nga degët, nga stafi që punon në deg, duke qenë pranë klientëve, ata kuptojnë shumë mirë dhe nevojat e tyre. Dhe duke u nisur nga këto nevoja, ato kanë propozuar zgjidhje praktike dhe inovatore. Në çdo moment e shikojmë këtë lloj përqasje. Mendoj që ky është dhe çelësi i suksesit. Nuk mendoj që çelësi është te numri njerëzve ose te investimi që bën për të patur një ekip të madh, po e rëndësishme është inovacionin ta kesh pjesë të kulturës. Vitet e fundit në fakt ju kemi parë të angazhuar edhe në komunitetin e startupeve, në ekosistemin më gjerë, le të themi, të startupeve. Cilat janë disa nga programet ku ju angazhoheni për të nxitur kështu dhe inovacionin? Shumë e vërtet, kemi vite që po qëndrojmë shumë pranë të rinjve të rejave që kanë angazhimet e tyre, idetë e tyre në fushën e inovacionit. Jemi munduar të krijojmë programe që t'i mbështesim në mënyrë të organizuar këto ide. Një nga programet që neve e kemi në bashkëpunim me gjithë Raiffeisen Group në të gjitha vendet e rrjetit ku Raiffeisen operon është edhe Elevator Lab. Ky program i përvitshëm synon të ftojë të gjithë startupet, fintechët, qoftë edhe individët me ide për zgjidhje dhe produkte dhe shërbime bankare. Interesante është që organizohet në formën e një konkursi ku vetë fintechët, startupet vinë me idet e tyre, i paraqesin këto ide dhe konkurrojnë me njëri tjetrin se cila nga këto ide do jetë më pranë shërbimeve dhe produkteve bankare dhe nevojave të klientëve për këto shërbime. Në fakt nga këto programe ne kemi pasur partneritete afatgjata me të gjithë fituesit.
un mund të përmend disa prej tyre, është Green Leafy me një produkt shumë interesant, iLending, që synon të bëjë blerje ose tërheqje në mënyrë digjitale të klientëve. Kemi pasur and pay, gjithashtu me ofrimin e produkteve kryesisht në fushën e pagesave, pagesave digjitale. Dhe të gjitha këto partneritete janë kanë dhënë frutet e tyre në produkte konkrete bankare, që ne kemi parë që klientët tan i kanë pranuar dhe i përdorin me shumë lehtësi. Gjithashtu ne kemi programin që nxitin inovacionin këtu së brendshmi, brenda bankës, duke menduar që secili nga ne është një inovator shpikës. Jemi munduar të krijojmë programe që këto ide ti stimulojmë, ti nxisim dhe përtej tyre të shkojmë nga ideja deri në një prototip produkti, mundësisht ta hedhim dhe në treg këtë prototip produkti dhe të shikojmë se si reagojnë klientët tanë. Ju pëlqen, nuk ju pëlqen, si e përdorin. Ne gjithashtu e përshtasim produktin më pas edhe nga reagimet e klientëve. Një nga këto produkte që ne sapo po e lançojmë është edhe Scan and Go. Shumë interesant, mund të them, është një produkt që do ta përdorim në supermarkete, pa pasur nevojën fare për të pritur në radhë, mund të shkohet të skanohen produktet dhe pagesa të bëhet në mënyrë digjitale. Dhe kjo do të lehtësoj shumë edhe pazaret tona në përsëri. Edhe kjo ka dalë nga Elevator Lab? Dhe kjo ka dalë nga programi i inovatorëve brenda Raiffeisenit. Ai është zhvilluar nga vetë staf i Raiffeisenit. Shumë interesante ishte edhe kompozicioni i ekipit. Dikush vinte nga Dega, dikush vinte nga menaxhimi i riskut, dikush tjetër ishte marrë me ankesat e klientëve dhe mënyra se si ata treguan që punonin së bashku, pavarësisht në fushat ndryshme që vinin, ishte suksesi i produktit që po nxjerrin. Përveç kësaj, ne jemi munduar që edhe me partnerët tanë të organizojmë aktivitete dhe të nxjisim ekosistemin, të nxjisim lojtarët në ekosistem, qoftë student, qoftë ekipe të konsoliduara në startup e fintech, për bashkëpunime afatgjata me bankën Raiffeisen. Interesante në fakt që banka nuk shikon vetëm si klient, por bëhet bashkëpunëtor jot edhe të mbështet edhe në ide akoma më të mëdha, akoma më inovative. Në fakt kjo është pjesë e misionit tonë, kështu që këtë e bëjmë natyrshëm. Vërtet jemi në bank, po në asnjë moment ne nuk folëm për paratë. Edhe në mendimin tim ne se nuk i shikojmë më. Kemi është bërë çdo gjë digjitale, domethënë teknologjia ka prekur çdo dimension të jetës sonë, po tek e fundit unë mendoj që ne shqiptarët marrëdhënie me paranë e kemi shumë të shenjtë. Edhe nuk e di po mbetemi besnik të keshit. Në gjykimin tim, të pakt janë ata që përdorin kartat e debitit, të kreditit për pagesa apo aplikacionet. Nuk e di si është në të vërtetë sepse ju e njihni dhe më mirë tregun. Keni shumë të drejtë. Dhe kjo nuk është në fakt vetëm në Shqipëri. E shikojmë dhe në vende të zhvilluara ku Raiffeisen-i ka degët e tij. Por edhe në vende ku i kemi me industri shumë të zhvilluara dhe prap përqasja e pjesës e masës e popullatës tregon që afrimiteti me paranë, me letrën është shumë më i madh se sa me shërbime digjitale. Për këtë ne në fakt kemi organizuar shpesh edhe fushata ndërgjegjësimi për të siguruar të gjithë klientët tanë që shërbimet bankare digjitale janë shumë të sigurta, unë mund të them shumë të sigurta dhe se paraja, se letra, kartë monedha, që mund të humbasi, mund të griset, mund të vjedhi. Shërbimet digjitale janë shumë herë më të sigurta, bankat investojnë shumë për t'i patur ato shumë më të mbrojtura. Dhe përveç sigurisë, shërbimet bankare digjitale sjellin benefite të tjera, qasjet e tyre kudo ku je, shërbim shumë më i shpejt, pa pasur nevojën që të prishësh rehatin, por ta kesh të gjithë bankën në xhep ose në kyçin e dorës.
Shumë pak e din që banka ka një divizion të brendshëm teknologjik. Ku ideohen, testohen e më pas hidhen në treg produktet teknologjike të cilat kanë për synim të lehtësojnë jetën përdoruesit final. Mirëpo në institucionet të tilla financiare nuk ka qenë gjithmonë kështu. Prandaj jemi këtu sot për të njohur punonjësit e këtij divizioni, sfidat, arritjet dhe përpjekjet e tyre të vazhdueshme për të sjellë inovacion në treg. Elvis, mirë se gjej, është kënaqësi të jem këtu në një pjesë të familjes të madhe Raiffeisen Bank, por konkretisht unë dua të di nga ty si është organizuar Digital Tribe. Mirë se erdhe Neada, është kënaqësi për ne të kemi ty ditën e sotme këtu dhe të mund të flasim për ekipin tonë dhe për mënyrën se si ne operojmë me Neada Digital Tribe në Bankën Raiffeisen. Pak më shumë për pjesën e organizimit, gjithë struktura, departamentet, si funksionon gjithçka digjitale këtu? Atëherë, Digital Tribe, tashmë prej 6 vitesh pjesë e bankës Raiffeisen, ka ndjekur metodën Agile për të implementuar produktet dhe shërbimet digitale që ne ofrojmë për klientët tanë. E gjitha është organizuar nga disa ekipe të ndryshme, cilat janë Green, Yellow dhe Blue. Këto ekipe janë organizuar nga kolegë të ndryshëm me eksperienca të ndryshme, të cilët janë bashkuar ngushtësisht me njëri tjetrin për të bërë të mundur zhvillimin e produkteve digitale në bankën Raiffeisen. Në kaq vite që Raiffeisen është në treg, nuk mund kuptohet pa fjalën inovacion. Prandaj mua natyrshëm më lind një pyetje. Pse? Domthonë cilat janë arsyet që ju investoni dhe fokusoni kaq shumë tek teknologjia dhe inovacionet? Ne jemi fokusuar pikërisht tek kërkesat e klientëve për të arritur eksperiencën maksimale të klientëve përgjatë të gjithë kanaleve digjitale dhe duke sjell inovacionin e vazhdueshëm për ta. Të gjitha kërkesat e klientëve na kanë bërë të mundur që ne të kuptojmë zërin e tyre dhe të zhvillojmë produktet e reja digjitale dhe t'i sjellim ata më pranë klientëve tanë. Flasim më konkretisht për produktet që ju keni hedhur në treg. Cili ka qenë nga produktet e para që Digital Tribe ka hedhur në treg edhe a ishte kjo një nevojë e kërkuar nga klientët? Risia dhe platforma e parë që Digital Tribe ka nxjerrë ka qenë pikërisht platforma Raiffeisen. Kjo ishte një kërkesë e gjithë klientëve për të pasur platformën online të bankës në mënyrë që ata të aksesonin të gjitha llogaritë dhe të kryenin çdo veprim me bankën online, por gjithashtu ishte edhe një kërkesë e bankës për të kaluar veprimet ditore bankare nga deka drejt kanaleve elektronike. Në vitin 2017 ne lançuam platformën Raiffeisen, e cila pati, mund të themi pati një sukses shumë të madh tek gjithë klientët tanë dhe aktualisht aplikacioni Raiffeisen është më i shkarkuari si në iOS dhe në Android. Në fakt të jesh i pari në treg kërkon guxim, po sigurisht që ka dhe pasiguri tek pjesa që ti duhet kuptosh se sa i edukuar është tregu apo klienti për të pranuar dhe më pas për ta bërë pjesë të përditshmërisë së tij këtë produkt apo shërbim. Ju keni një strategji go to market? Pikërisht, ne ndjekim zërin e klientit. Ne kryejmë që nga zëri i klientit që në deg, në kanalet elektronike, nëpërmjet contact centerit, ndjekja e zërit të klientit dhe marrja një përshtypje të vazhdueshme nga ana e tyre dhe me anë të anketave që banka jon organizon, bën të mundur që ne të mund të kuptojmë realisht produktet dhe çfarë dëshirojnë ata. Në këtë mënyrë, ne fillojmë dhe krijojmë produktet duke krijuar një prototip fillimisht, më pas ky prototip testohet me anë të miqve dhe të afërme, por gjithashtu ky testohet dhe me anë të klientëve të cilët janë të përzgjedhur nga ana e bankës. Gjatë këtij fazës së testimit ne marrim përshtypjet e tyre për ta përmirësuar më tepër atë dhe më pas për ta lançuar në treg. Ti përmendë pak më parë pjesën e organizimit, po unë dua të di si bëhet menaxhimi i këtyre ekipeve. Pra keni ju një metodologji në menaxhimin e ekipit, skuadrës që punon tek pjesa e inovacionit, po edhe të projekteve ku përfshiheni? Po, metodologjitë që përdorim janë metodologjia Agile dhe Scrum. Ekipet megjithëse janë të përbëra për një numër shumë të lartë kolegësh, ne kemi arritur të gjejmë bashkëpunimin me njëri tjetrin dhe aktualisht kemi mbledhje të përditshme, daily calls që i quajmë. Gjithashtu, ne punojmë me sprinte të ndryshme dyjavore ose mujore, ku përzgjedhim produktet që ne do të zhvillojmë gjatë kësaj faze. Gjithashtu, pas çdo faze e zhvillimi që ne kryejmë, ne krijojmë mbledhje të caktuara ku marrim feedback-un e gjithë secilit dhe shikojmë mundësitë e përmirësimit për të zhvilluar më tej produktet e tjera në të ardhmen. Unë të falenderoj shumë për gjitha informacionet që na dhe, kështu që nuk dua të të pengoj dhe më tepër sepse kuptoj që je në orarin tënd të punës. Shumë faleminderit Elvis edhe punë të mbarë. Faleminderit Neada, kënaqësia ishte e imja, të mirëpresim dhe herë tjetër të na bashkohesh ekipit Digital Tribe. Nërta kënaqësi që të takoj, unë dua të di më shumë për produktet e reja që ju keni sjellë në treg. Kënaqësi Neada.
Realisht, Raiffeisen Bank ka sjell një gamë të gjithë produktesh që janë gjithmonë në ndihmë të klientëve ta, duke përmendur Scan & Pay, I cili është një shërbim që mundëson klientëve pagesat e tregtare duke skanuar një kod QR. Kemi Ronun, që është chatboti par artificial bankar në Shqipëri, I cila kthen përgjigje për çdo informacion lidhur me produktet bankare në kohë reale. Kemi Quick-un që janë transfertat e shpejta që realizohen ndërmjet të klientëve përmes numrit të telefonit. Kemi dhe firmën elektronike, e cila I mundëson klientëve që të firmosin dokumentat në mënyrë elektronike, pa që nevoja që të vinë në dek, dhe për të përmendur risin më të fundit që është zhvilluar gjatë kohës pandemisë, gjithmonë për t'ia ardhur klientëve të saj në ndihmë, Raiffeisen Bank ka zhvilluar aplikacionin My Raiffeisen, I cili të mundëson duke mos qenë klienti bankës të bësh klienti saj pa që nevoja që të vish në dek. Ky është një ndërrisit të fundit që Raiffeisen Bank ofron. Gjithashtu ti ke mundësin të aplikosh për një gamë të gjithë produktesh për mes këti aplikacione. Ti mund kesh një produkt që përdorë më shpesh? Realisht, apo të preferuarin të në bedi? Realisht, dy janë të preferuarit e mi, është Quick-u dhe Rona, të cilët ma facilitojnë ditën. Këtu jemi me timin e zhvillimit të Digital Tribe-it, punohet në mënyrë sistematike për të gjithë prototipet të cilët ne lançojmë për klientët tanë. Jemi gjithmonë me hapat e fundit të teknologjisë. Inovacioni ka për qëllim të lehtësoj jetën dhe përditshmërinë tonë. Po për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19, për të ruajtur shëndetin fizik të gjithë klientëve, Banka Raiffeisen vendosi të krijojë atë që njihet si zona digjitale. Një ambient ku ti mund të kryesh tërheqje parash, derdhje depozitime, pa patur nevojë për shërbimin e një punonjësi të bankës. Përshëndetje Blerta. Përshëndetje. Hera e parë që u shikoj kaq shumë rrisi edhe shërbime që merren në formë digjitale. Po, nga ndryshon në fakt kjo deg nga degët e tjera të Raiffeisen? Dega jon vepron vetëm nëpërmjet kanaleve digjitale dhe nëpërmjet veprimeve jo në ark, po në bankomatet e Raiffeisen Bank, në lek dhe në euro. Çdo veprim bëhet nëpërmjet dy kioskave, të cilat ne I kemi stacionuara në deg, si dhe në përmjet bankomateve. Veprimet kryhen si në depozitime dhe në tërheqje klientët mund të veprojnë në bankomat. Gjithashtu, klientët kanë risit e reja që mund të veprojnë në përmjet My Raiffeisen gjdo veprim të mundshëm I cili më parë kryhen në përmjet shërbimeve dhe arkës. Bëhen veprime transferta në përmjet Raiffeisenonit, bëhen apje llogarish në përmjet My Raiffeisen. Klientit I është lehtësuar puna dhe nuk është e nevojshme më të rinë në rast të gjata, tani çdo gjë veprohet në përmjet My Raiffeisen, në përmjet kanaleve digitale, transfertat bëhen në përmjet tyre dhe çdo veprim I mundshëm, qoftë edhe nxjerrja llogarisë, bëhet në përmjet kanaleve digitale. Po përsa I përket atyre klientëve që janë në vështirësi më e madhe dhe... Jemi munduar dhe ata t'i edukojmë. Dhe ka, sot, në kohë të sotme, ka sa të duash klientë që kanë arritur dhe e kanë marrë shërbimin My Raiffeisen, Raiffeisen On dhe kryen veprime. Pa diskutim që klientët të cilët janë në mosh më të madhe, stafi ynë është I dedikuar për t'i ndihmuar ata në çdo veprim të mundshëm që mund të bëjnë në përmjet tabletave dhe telefonave. Faleminderit shumë. Të lutem, Azja. Faleminderit. Bashkëpunimi jonë me Raiffeisen Bank është I jershëm, është që prej periudës të futis Raiffeisen Bank në Shqipëri, por ky bashkëpunim është forcuar veçanërisht gjatë vitit 2017, duke nisur fillimisht si një ofertë shumë e mirë financiare nga Raiffeisen Bank, por që produktet digitale të Raiffeisen Bank ishin çelësi I vërtet I këtij bashkëpunimi. Ne marrim, përfitojmë maksimalisht nga Raiffeisen On. Sot gjitha pagesat e punojësve, pagesat e furnitorëve, klientëve, pagesat tatimore, doganore, ne I kryejmë përmjet sistemit Raiffeisen On.
Në qoftë se përpara 5 vitesh ne do të harxonim rreth 5 orë në ditë në bank duke kryer veprimet e transaksioneve bankare, sot kjo kohë shkon rreth 3 orë në muaj. Duke qenë përdorues për një kohë të gjatë të platformës së Raiffeisen On, biznesi jonë nuk e kanë ndjerë pothuajse fare problematikat lidhur me rradhët e gjata në banka gjatë periudhës së pandemisë. Ne përdorim pothuajse të gjitha produktet e Raiffeisen Bank, siç janë kredit bankare, overdraftet bankare, karta krediti, karta debiti, platforma Raiffeisen On, Forex dhe të gjithë instrumentet e tjera bankare që ndihmojnë në marrëdhënien e biznesit ton. Është fal kreditimit nga Raiffeisen Bank që ne kemi mundur të realizojmë vazhdimisht projekte më të mëdha, çka na kupton eficiencë më të lartë, kosto më të ulët, fal maklerive më të reja, furnizimet në koll më mallra dhe me shërbime të gjithë kantiereve tan. Çfarë parashikohet për të ardhmen? A do të ketë një transformim ndoshta rrënjësor të digital banking apo do të vazhdohet akoma me këto variante hibride që jemi mësuar deri më tani? Unë besoj që I kemi hyrë një rrugë që nuk është e shkurtër drejt transformimit digital dhe pika e vështirë e saj është edukimi I të gjithë klientëve me shërbime digitale. Në momentin që arrihet kjo, atëherë dhe transformimi digital është I pa evitueshëm dhe do shikohet si mënyra e vetme e shërbimeve bankare. Parashikojmë, siç thash, që kjo është një rrugë e gjatë, është një rrugë transformimi që vjen dhe me transformimin kulturor të vendit, me transformimin e kulturor të brezave të ndryshme. Shikojmë që të rinjtë mund të kenë përqasje ndaj teknologjisë, por kur vjen puna te paraja, edhe ata preferojnë më shumë paran cash sesa paran digitale. Shikojmë prindri I gjyshërit tan që gjithkohës janë me WhatsApp, po duhet të themi përveç WhatsAppit mund të marrë edhe pensionin nëpërmjet bankës, mund të bëjë edhe shërbimet utilitare, të paguaj OSHA-n, të paguaj telefonin nëpërmjet bankës dhe për këtë do kohë. Teknologjia ecën shumë më shpejt se sa transformimi kulturor. Transformimi teknologjik mund të bëhet edhe brenda vitit. Po pa transformimin kulturor, mbetet I vetmuar. Unë e shikoj këtë si rrugën që ne do investojmë shumë, do investojmë në njohurit tona, në shërbimet që do japim dhe në kapacitetet e brendshme të bankës. Pra duhet jemi praktik dhe jo kaq skeptik ndaj inovacionit, sepse tek e fundit do janë shërbime që na e lehtësojnë neve jetën tek e fundit. Absolutisht, po. Inovacionin ne kemi parë qoftë në industrinë e komunikimit, me telefonat, shikon që gjithë jeta vërtitet rreth një aparati telefoni, pse jo dhe bankingu mos bëhet me aparatin e telefonit, pse mos bëhet nga kompjuteri, kudo ku je, me pushime, pse jo. Ajde, unë të falenderoj shumë për kohën, edhe nëse mund të të them, vazhdoni të mendoni big. Faleminderit që më dhatë mundësinë që të jem pjesë e ekipit në këtë projekt tuaj. Ju uroj shumë suksese dhe ju falenderoj për gjithë kontributin që jepni për fushën e inovacionit. Në çdo kohë, në çdo situatë, kuptojmë se suksesi një supermarje qëndron tek vlerat dhe kultura që ajo përcjell tek njerëzit që ndërveprojnë atë. Janë mundësitë e eksploruara dhe kultura e inovacionit në çdo qelizë, të cilat ndihmojnë për të krijuar produkte dhe shërbime të cilat na e bëjnë jetën akoma më të thjeshtë. Në këtë rrugtim dhe në këtë mendësi me kompanisë si Raiffeisen Bank, të cilat përmes inovacionit rindezin shpresën tek njerëzit dhe për te vështirësive, ato na tregojnë se ardhmja do të jetë akoma më e mirë. Unë jam Nada, faleminderit që ndiqni ThinkBIG.